Keqe me keqe. Asnjëherë s'i kam thonë. Gjë që më ka thonë Jozi, lojen edhe Jozit s'ja kam majtë, s'ja kam thonë as Loredan. Unë nuk kam desh mu përdor nga gjithë këta këtu. Po s'mundesh ti mu përdor, është shpirt, më vjen mirë që i kupton gjonat kaq shpejt. I kuptoj, i kuptoj. Tani e kuptoj atë muhabetin që më the atë ditë. E beson vërtet? Hajde se s'vazhdoni ti e ke edhe, hajde lojën tuj, se di une. Pa ma thonë, e kuptoj, se arri deri aty. Këto serbi në të dyja me ditë. Miki, që po kupton se çfarë po bën ai në këtë moment vetëm kaq duhet. Kuptoj çfarë po ban ky, çfarë po ban ti, çfarë po ban ajo, çfarë po bën ai fjalën e fundit. Gjitha e kuptoj, s'kam nevojë të ma shpjegoj ti. Ama të pyes diçka, kush është i sinqert? Unë apo ata? Ju të dyja jeni një banor i vetëm. As ti, as ajo s'jeni sinqert. As ti, as ajo. Pse ti mu afrove mu? Pse mu afrove? Zemra, unë t'u afrova se kam respekt më krijove atë më jep atë energjinë e bukur e zemra. Qa? Është mashtrues. Te shtëpia e bamirësisë? Është mashtrues, po them. Po, kam hyrë te shtëpia e bamirësisë, qa? Bëja dhe vetes, se herë shko, fol keq për Rozanën, edhe vjen fol, shkon te Rozana, vjen këtu fol keq për Rozanën, shko atje fol keq për atje. Ec, okej, edhe se nuk mund të rrish me gjithë me gjithë njerëzit mirë, hec Kelly, hec. O, ti, Miki, unë me ty jam i sinqert apo s'jam? Se di, se edhe ti? Jo, si mendon ti? Keq për Jozi, baba. Se je me mua i sinqert? Unë e di që edhe ti më ke përdor. Edhe unë e di që edhe ti më ke përdor me bë xheloze Olen. Jo, më Jo, jo. Pse zgjedhe te loja? Pse zgjedhe te loja? Kujtove se unë nuk e nuk e kuptoja. Pse zgjedhe? Jam beso. Për Zotin e madh, të zgjodha vetëm. Se unë isha sinqert, në gjithë këtë lojë na isha jo. A, okej, se, a kjo është shumë. Nuk më interesa, unë, pika, pika, pika. Më beso. Shiko. Hec tani hec. Më beso në Zotin bëj be, të kam zgjedh vetëm për shoqëri. Për shoqëri të pastër. Rregull? Po ça në Rizar, Vetëm për shoqëri. Hapi gojën, jeto hapi gojën. Vetëm për shoqëri të pastër të kam zgjedh. Jo, jo.